Drejt për drejt në koha për të zhuar këtu në News 24, momentit e telefonatave, kam pritur ndërko telefonata e parë në studio, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, më thone. Në ratë parë, dua të denoncoj atë veprim të turpshëm të neodrejtësisë shqiptare, drejtësisë rilindase, që Burgosi nënën e një fosh një 10 ditë, në një kohë që nipin e Enver Hoxhës e liron nga burgut që e zunë në zibrak me drogë dhe me të tëra e liron nga burgut se na i mërzit e vajza e vogë që kishe në shpi. Këto janë turpet e turpeve të turpeve që mund të bëj një drejtësi. E para, e dyta, vim përsëri tek çështja e pronave të hipotekat. Mamus të hipotekave janë të palëvizur në Shqipëri. Do marë rasin konkret që e kam ndjekur vetë dhe e kam zgjidhur vetë. Rasin e hipotekës së Tepelenës. Mamus i hipotekës. Ky Pllumb Milori, i cili ka djalin në hipotekën qëndrore këtu në Tiranë, nuk dëgjon që të thej prona të jap certifikatat e pronësisë qytetarëve shqiptarë të rrethit Tepelenës. Vajtë 10 vjet në hipotekë atje pa lëvizur, heqen atë lamen këtej dhe lën këta sejmente e ti në përrethe. Nuk ka të merë më të masë se sa ti marrësh tjetër pronën duke shfrytzuar postin. Kjo është krim. Tani, vim të kë drejtësia edhe njëherë tjetër. Si shpjegohet që këta gjyqtarë ose këta prokurorë të pashpirë ven edhe dënojnë Burgosin, nënën e një fëmije 10 ditësh, dhe lënë me qendra të tjerë gangster, kriminel, të korruptuar, hajdut, rrugëve vetëm se kanë mbështetje politike. Kjo situatë duhet të marrë fund. Kjo situatë duhet marrë funde u libërisire të gjithë qytetarëve shqiptarë, mos prisni ju nga opozita që t'ju nxjerrë në rrugë për të drejtat tuaja, po dilni vetë, dilini zotë vetë, pronës tuaj dhe djertës tuaj. Një kuptova. Ma më ujë kjo punë. Faleminderit edhe juve, do të pres një tjetër telefonat drejt për drejt këtu në koha për të zgjuar në News 24. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, i nderuar gazetar. Mirëmëngjes, më thoni. Ju flasim nga Mardhaneshi. Po. Dje në mëngjes, forcat shumë të policisë kanë ardhur dhe kanë marrë njerëz në Bulqis, drejtuesit e bashkisë. Nuk mund të flas për këtë, sepse unë përderisa s'kam parë me sy dhe me vesh, nuk akuzoj asnjë njerëz, se nuk jam personi e njeriu kompetent që mund të akuzoj. Por di që krahina ime e Mardhaneshit, kam shimulluar nga bashkia e Bulqisë, një vend i lënë në harresh. E kam kritikuar gjithmonë veprimet e kryetarit të bashkisë, të bashkisë kemi kërkuar gjëra drejta dhe jemi lënë në harresh të plot. Shpresoj që drejtësia të vendos vërtet, nëse ka drejtësi vërtet, të hetoj, të gjykoj, të jap drejtësi. Por çështja në Dibër, në Mardhanesh, në Bulqiz, është shumë më e madhe se kaq. Këto njerëz nëse kanë përgjegjësi, le të japin llogari për paraligjit, nëse ka drejtësi. Por unë para në 12 prill të vitit 2021 kam hyrë në Ministrinë e Rendit dhe kam kërkuar takim me Ministrin e Rendit për një çështje sigurisë kombit. Edhe nuk më ka pritur njëri. Kam thënë të takosh me ministrin, kam thënë se me ministrin është ashtu si gjithë të tjerë që djevin e mashtrojnë. Nuk ma shkryuar kjo mësi. Pra që është ja shumë e largët. Edi Ramën Shqiprin në 2016, në 2016, kur në bilë të Shqiprin me drogë, duhet arrestohaj. Por kjo, pra ka shkatuar vjedhje, tek qeveritarët, tek populli marë. Pra që është ja shtrohet, si munde që nuk e ka ditë Edi Ramën, që pas kam bilë Shqiprin me drogë, të e një tahiri. është qesharake, është e turpshme. Si mundet që ti të thoshtë në 26-ën, që nuk din të gjënë se qka bërë Rankovici me shqiptarë që i turtëron të për nga duarmët. Prandaj popullu shqiptarë duhet kuptoj se e kishë e këti vendi është Edi Rama. Faleminderit, ditë në mirë. Faleminderit, do të pres një tjetër telefonat drejt për drejt këtu në koha për të zhuar momenti qytetarve. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, më thoni, zonjë. E di si është puna këtu ke kjo krahin ku jam unë, i thonë të vrasë veten me lukë në Revanisë. Po janë ca lukë që i gëdhendin ata qobanët ande nga mali, me gëdhendë shka, me gunga, kupton? Nga flisë një ozonjë. Do flasë si greqisht
Nga flisni ju zonjë? Ne se nuk ka rësi, do frasa greqishtë dhe rusisht. Mirë, greqishtë dhe rusisht e lëmë për herë tjetër. Kalëmë në një tjetër telefonat, drejt për drejt, këtu në koha për të zgjuar në News 24. Alo, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, më thoni, zotëri. Jeni drejt për drejt, po, jeni drejt për drejt në koha për të zgjuar, më thoni. Po, kam një shqetësim, jam një moshe rreth mbi 70-at dhe kam punuar 23 vjet me migracion. Po. Po i lutem ministrit të jashtme që të bizetoj me qeveritarët e qeverisë greke, të financave dhe të degës të siguracioneve që të na njihet pensioni për aq kohë sa kemi bërë, se është një masiv në derdhje në kontributit ja shtetit. Po, si kur ka patur hapa në këtë drejtim, zotri, por ende nuk janë konkretizuar. Pra ka patur lëvizje, ka patur negociata që të gjitha tyre qytetarve shqiptarë cilët kanë punuar në shtetin grek, të njihen kontributet. Po, ju lutem më falni, të marrë edhe pak sekonda. Po. Atje kishte tre kategori pagese për sigurimet në dit për këdo personë si mbas punës që bënin. E lete mes me rendë. Unë i kam pasu siguracionin e rendë që kam derdhur afërsisht 70.000 euro për siguracionin tim për pension. Tani lutem qeverisë shqiptare, sidomos ministrit të jashtme, që të bëjë të pamundurën aqë sa na takon të marim se është një shumë që e konsiderushme, që në shëtëbem ne si familjarë, gjithashtu dhe vendit. Falemderit. Ju falemderit që më dëgjuat. Falemderit juve për shqetësimin që ngritet pra qytetari për njohjen e kontributeve në Greqi. Greqia është një vënd ku shumë shqiptarë kanë jetuar, por edhe jetojnë aktualisht dhe punojnë dhe derdhin kontribute për shtetin grek. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni. Po, për të zgjuar? Po, jeni drejt për drejt në koha për të zgjuar, më thoni zonjë. Mund të bëj një pyetje, jam një emigrante në Itali, po? Dhe dua të di çfarë po bëhet për bashkimin e viteve të pensionit midis Italisë dhe Shqipërisë, po? Se tani nuk po flitet fare. Në fillim u mor një vendim që do bashkohen, tani qeveria jo nuk kam dëgjuar ndonjë me këtë qeverinë e re që është krijuar që të ketë ndonjë vendim, ndonjë iniciativë si do bëhet, si do veprohet. Po, janë është proces negociatash zonjë, pra si me Greqinë ashtu edhe me Italinë, por duke qenë se Greqia dhe Italia janë dy vendet ku është edhe numri më masiv, numri më i lartë i shqiptarëve që jetojnë dhe punojnë, kjo çështje duket se po zgjat, pra ka zgjatur me vite dhe po zgjat edhe për shkak të një mos dakordësie nga ana e autoriteteve. Po, për pensionet, për bashkimin e pensioneve, duke filluar nga viti 2023, përderisa është krijuar fondi. Përse duhet ta di pse nuk këto iniciative, këto negociata nuk vazhdojnë dhe firmosen përderisa fondi është caktuar? Ju kuptova, ne do interesohemi pra Ministrisë të Financave, është ajo që udhëheq bisedimet në këto raste, do të marim një përgjigje se ku janë këto negociata, si për Greqin. Se ka shumë emigranti, ka plotësuar vitet e punës. Është e vërtet, është e vërtet. Tani rrinë pritje, si me njërin punë, janë mbi 64 vjetë dhe tani duhet të adin këto, përse nuk bënë akoma, nuk ka ashtuja, nuk shikojmë do një që të thotë që u takuam, u bëm këte, ose nuk do pala italiane, është ose vërtet. Nuk e di. Do interesohemi dhe do marim një përgjigje zonjë si për Greqinë dhe për Italinë. Ju falemderit që e ngritët këtë shqetësim. Ishte qytetarja pra që ngritë shqetësimin për njohjen e viteve të punës në Itali, në këtë rast, për gjithë emigrantët shqiptarë atje. Një tjetër ndërhyrje në program, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni. Alo. Të lutem, uleni pak zërin e televizorit, sepse është e pamundur të komunikojmë drejt për drejt bashkë. Komunikojmë në përmjet telefonit. Provojmë me një tjetër qytetar, është një apel i vazhdueshëm që i bëjmë qytetarve. Momentin që kapin linjën me ne, të ulin zërin e televizorit, komunikojmë drejt për drejt në përmjet telefonit. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, më thoni, zotri. Të tërë po flasim për pensionet. Dije që pensionet, asë edhe një ujtë në zjarë. Po ndo të e përpëritin e këtyre pensioneve. Po përmendit u sarakët, u sarakët, u sarakët.
edhe minatorët nuk përmenden. A e di sa minatorë janë vrarë në 44 deri më tash 2023. Të cilin një statistikë sa minatorë janë vrarë, edhe sa ushtarak janë vrarë që nga 44 gjerë më sot. Asi ushtarak nuk ka të vrarë. Mirë, janë se... me qindra dhe mira minatorë të vrarë. Ju kuptova, për nuk është çështje gare, pra pa tjetër që duhet ketë ndërhyrje si për të mbështetur ushtarakët, si për të mbështetur minatorët, si naftëtarët, edhe shumë kategori të tjera. Do të kalojmë në një tjetër komunikim me qytetarët tani, drejt për drejt këtu në koha për të zgjuar në News 24. Po, më thoni, çfarë kishit tjetër? Ja, këtë kisha tjetër. Në kohën e atij me Rumin që u ngrit nga mari, inshallah, minatori e kishte moshën 50 vjeç, edhe merrte pensionin 7000 lekë. Edhe krahasuar minierat, aviacioni edhe këta marinarët e kishë pensionin kategorinë më të lartë. Ta shi ky statusin e ebu se haku dhe nuk e e statusin më atorit që më takon me liqë. Statusin më atorit e si ligjëruar. Në çdo vend të botës ka status më atorit. Këta nuk e japin. Për që asyje nuk e japin. Mm-hmm. Që duhet të diu nga ju e të kërkohet kjo? Që nuk jepë statusin më atorit. Apo nuk ka para se vjetë bajo balluku me ata amejta dhe me tirë, edhe nuk ka para të apë shjeti. Shjeti ka parare, pa tje, ato para i duon prëvstime me qarter, edhe nuk ka para që t'i apë i minatorit. Qa kërko minatorit? Një pension 300.000 lika kërkon. E unë ma një pension 75.000, që kam zirë gjak në minirë. Ynja në minirë e takosa me sokët e me familje se dalë po zali gjallë. E si që më do vire e partijë që vraj një minatorë. E sa e sa të tiri janë vrakë, tu e kam unë të e përë. Që që, bërë e gabim që të shetam një telefonit. Ju kuptova, jo, nuk doja të jam bëllë. Unë të shetam të shetrejt për minatorin. Pa tjetër, zotri, nuk bërë as një gabim, ju folët dhe shprejnët qëndrimin tuaj, ashtu si kunder të gjithë qytetarët janë të lirë të shprejnë opinionin e tyre këtu. Alo, mirë mëgjes. Alo, përshëndetje, sieni, më falim përshëndetje. Më thoni, zotri. Ka bëjmë katastrën e qytetit të Lushnjës. Po? Ish drejtori Shkëlqim e Belli, kishte falsifikuar letrat e pronës, ndërkoj që komshis i ka dhen këthimi kompesimit pronave trollin, por Shkëlqim e Belli ka registruar më shumë se gjithuhet. Ma dje kemi bërë aplikim para 5 muajsh për të na vijuar me registrimin të kej Albania, ndërsa dje na thonë që bëni aplikimin, mi fjallë sikur se shbërë aplikimi asnjëherë, edhe na thonë bëj pagesën për sëri. Ndërkohë që letra tona më përpare a kishte dhënë dhe bashkia me post. Këta nuk na regjistrojnë pronën, sepse kanë bërë, kush e di se çfarë kanë bërë, punë e tyre. Madje Shkëlqim e Belli i thot Ardit Jankos, kur ishte drejtor, ule vizën ti. Viza nuk ule, del nga sistemi viz. Sot e Ardit Mihali, Mihali si e ka emrin, vijon që ne të paguajmë lekët për sëri, aplikimin ne kanë të kej Albania. Ankesa të kashe këja nuk funksionon e maili, të info kërë ministria nuk funksionon e maili, janë të blokuara. Nuk kemi ku ankojemi tjetër. Po, qëfar falsifikimi mendoni ju që është bërë? Se nëse po, është bërë falsifikim pa tjetër që pastaj ka problem dhe nuk regjistrohet prona? Jo, nuk është puna, nuk regjistrohet. Ata tentuan të na regjistrojnë, por ne kishim letrat e komshisë të cilat ja vum para syve dhe ata u detyruan u tërhoqën. Dhe tani rrezik ata kanë bërë, i kanë rregulluar letrat prapë nga e para. Po puna është sepse ne aplikimin e kemi bërë para 5 muajve tek Albania. Nuk pretendojmë gjëra të mëdha, thjesht të respektojnë aplikimin tek Albania dhe të vijojnë procedurë me regjistrimin që mbetet. Nuk ka problem. Falsifikimi nuk kanë ku e bëjnë me ato, sepse kemi letrat e komshisë të cilat ata nuk mendonin ne se i kishim. E kupton? Një kuptova, pra kadastra e Lushnjës. Po. Faleminderit zotri që e bët publik rastin tuaj, pra qytetari i cili u ankua në këtë rast për kadastrën e Lushnjës ka bërë aplikimin në Elbenia prej para 5 muajsh dhe duhet patjetër që të marrë një rrugëzgjidhje, një përgjigje se çfarë ndodh me aplikimin e tij, nuk mund të rinë qytetarët në pritje pafund për një aplikim që bëhet nëpërmjet sistemit online në këtë rast. Një tjetër ndërhyrje në program, alo mirëmëngjes. Mirëmëngjes, i Edvin. Mirëmëngjes, më thoni. Si kalon për punën e kempit ju mora? Po, duhet presim një reagim, duhet presim një përgjigje nga shërbimi social shtetëror. Edhe ju kuptoj që ju keni shqetësim, keni hallkë, keni vështirësi. Një shqetësim që nuk bëj dot një zhe në çrrollasin vetëm në spital e ka privati që bën një zhe 70.000 lekë.
Po kjo është çështje tjetër pasaj, nuk është më çështje kempi, kjo është çështje spitalesh. Kush është problemi që ju shkoni në spital dhe ju thonë që nuk ja u bëjmë dot? Kur shkova atje në komision, më thoshin do vesh do bësh një skaner, tutje tut, që rëvazin kot që doktori Tiranës nuk ka kërkuar asnjë gjë kur kam qenë Tiranë. Po? Po ne jemi smurova, për çfarë më bëjnë bllokuar aty? Kërkohet një ndërhyrje tek shërbimi social i Vlorës. Ju kuptova. Faleminderit që drejtori jeni një kolega. T'jap dorëçën si drejtor, se më mban pagat bllokuar. Faleminderit që ju telefonuat përsëri. Shërbimi social shtetror, presim një reagim, një përgjigje nga ana e tyre për rastin e qytetarit nga Picari i Selenicës. Ndërkohë, një tjetër telefonat në program. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më thoni, zotëri. Desha të flas pak për këto pensionet, unë nuk jam pensionist. Po. Por, çfarë ka nga ushtarakët në këtë partijë s'fundës? Kanë pensione, dhe unë di ushtarakë që ka pension më shumë se unë së punoj. Ka pensionin më të lartë që unë që punoj dhe në ushtë të punoj në punë vështirë. Çfarë ka pa ushtarakët në këtë partijë s'fundës? Pse do të kenë pension të kaqë lartë? Apo se kanë hangër dhe supën e ushtarit, apo se kanë pas rrobat e garantume, kanë pas shpinë e garantume, i kanë pas gjithat garantume dhe ata se herë zvanë luftë. Pse unë, nuk të thamë mësi marrë ata, për pse unë që punoj nuk do të kemë pak në rogën sa ata? Si ka mundësi? Panaj, ta njerë si dalin, emisioni juj, pa. Në televizor, është televizor që dalin, kë hajtot, kë ka vjedh, kë ka ba, nuk ka dojë kush të tikojnë, të etiketojnë kanë, por të kërkojnë të jetën, si që pa thamon. Unë, kërminisit e dirama, nuk dam të tikun, nuk akuzoj për zha, unë i kërkoj të më rrisin rogën, i kërkoj të shohit të gjana, unë i kërkoj Salibris dhe Dirams të më kthejnë ata që e kam vënë me votën, a zërë tjetër nuk më kanë morë ata, a të më kanë morë vetëm kushtetutët. Ajo është vërtu me referendum, në 2008 në pasojt e kushtetutë që në të që përvojnë, sepse sëtë nuk ka të putet poblik, janë të putet partish. Pra, dalin të telefonat e gjatë televizor, janë të spuna jeme, pa shkollë, kërkojnë një gjohë që kam një fjallë të kumë, edhe nuk kërkojnë një gjohë konkrete. Tani, mu më shpjegot ti si gazetarë, që kanë bërë shrakët më shumë se unë që punoj sëtë dhe morën pension më shumë se unë që amë ponë. Një kuptoj, është pra, duhet të vendoset një barazi më e madhe sociale në këtë rast dhe kjo... Një drejtë që i valu më arish, unë këm qenë moshën 30-92-shin, dhe sot putalin pension me temë hartimi me rana, që të më thonë vetëm indrojnë vend kërëfjallës, her e kalzusit, her vend kërëfjallën kërëfjallis, her në funkcjallis, her në mesjallis, unë pa arrit të afrojnë pensionit me të njëta të rana. Faleminderit, zotri, që ngritët shqetësimin konkret dhe dhatë këtë opinion këtu në program, drejt për drejt në koha për të zgjuar, do të kemi tjetër telefonat tani me qytetarët. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Provojmë me një tjetër telefonat, komunikimi drejt për drejt me qytetarët në program. Alo, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjes, më thoni, zonjë. Mirëmëngjes, unë jemi nga Maliqi. Po? Edhe kemi kempin edhe. Kempin nuk na shgritur. Pra ju keni po ngrini shqetësimin e pagesës në këtë rast e kuotës të pagesës, po? Po, gazeta, po. Po. Faleminderit zonjë që ngritët dhe ju këtë shqetësim pra qytetarja për pagesën e ullët që bëhet për kempin, pra janë një sër kategorish në vështirësi, kategori në nevoj, cilat kanë më shumë nevoj për mbështetje në këtë rast. Një tjetër ndërhyrje në program, alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Provojmë me një tjetër komunikim me qytetarët drejt për drejt në koha për të zgjuar në News 24. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, më thoni, zonjë. Nga Berati, flas. Po. Dhe gjithë anën, kjo tokë rritë dhe njërë shumë të mirë dhe njërë shumë të liqë. Kryesorja, unë kam një nipin tim ke burgu fjerit. Po. Për punë të veta, vajta një ditë e takova, një regull, një disciplinë. Ati kishe erdhur një drejtor, nëm drejtor, dhjon që ishte një djaliri nga Lushnja, ishte nëm drejtor, nuk e di që ishte, kishe i qef me dhju,
i zbaton të regullat pik për pik, dhe ne që vajtëm, vetëm e shikonim kështu dhe ishim shumë të kënaqur me radhë, zdo gjë, nuk e di. Desha të them që, o popull, po mërë një anët e njeriu të mirë, jo anët e njeriu të ligë. Faleminderit për sugjerimin tuaj, do të pres një tjetër telefonat, drejt për drejt në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Provojmë përsëri me komunikimin me qytetarët, këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Një tjetër telefonat në program, rekomandimi që i japim për herë qytetarëve është që në momentin që kapin linjën, të ulin zërin e televizorit. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi i nderuar. Më thoni, zotëre. Po, do të them, kam shumë për thënë, po nuk e kuptoj dhe nuk e dashë kuptoj se si mund të shihet pas gjithë një pjesë gazetarës, analistë, opinionistë, juristës, politikanë, gjyqtarë, prokurorë, avokatër, që është e mundë më shihet pas gjithë. Shihet do të pas gjithë, absolutisht jo. Unë e kam gjithmonë në partitë politike. Ashtë më tepër për partitë demokratike, që ajo më falë. O të sopturë, i famë një, ka dalë grupë e libet një krahë, këtëra një krahë. Ure, këto partit politike të njëmi në demokrasi. Dhe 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 gjithë. Nuk ka budalën ma që mërë në damën budalën e. Partit politike kryohën në vëndesin e tyre. Gjithë dhe që durë, formojnë një grupë partije. Edhe i venë e shre nga të partije, me programe, me gjithë, e konkurën me tjetëm, dhe pastaj. Vazdojnë, mërë në pushtetit. Që këto ligje, këto prokurorë të gjyqtarë që mërë në përkom, tani si pas meje, partit demokratike. Ose gjithë partit politike. Pra këto partit kryon në vullet e tyre, edhe si të tila, nuk ka dhe kushtisënoj ata. Ato përse programe dhe vazhdojnë. Që në këta, e parë, e dyta. Si ofte mundur, kanë moralet cipë, partit socialista për i lindje të Ramës, kur thotë, do e vina bufati, që në këto, të avnion të bale, që në këto, të damen që kënura që thonë, fitojmë ne. Po kanë moral, kanë cipë, që këto, gjithë të vidhe skandale, kanë moral, që të hundë dhe fitojmë për bëbo. Që në këto, që janë, pak në hejnë, ku jemi në këtu morë? Ku jemi në këtu, kanë moral, që gjithë të politikane, o gjithë kjo elita jonë që është për tokë, dhe fëtë zëtëri, unë, kolegu ju, ku është bashkimi? A, duhet të pyesni vetë kolegun tim. Bashkimin duhet të pyesni vetë për këtë se ku është dhe çfarë ka në plan të bëj. Faleminderit gjithsesi për sugjerimet dhe opinionet tuaja. Do të pres një tjetër ndërhyrje në program, drejt për drejt ku në koha për të zgjuar. Mirëmëngjes, zonjë. Mirëmëngjes, zotri. Më thoni. Ne qytetarë nga Lushnja jam. Po. Jam plotësisht dakord me atë paraforsin për hipotekën e Lushnjës. Unë fola para disa ditëve, bile ju kam thënë që fjalët tona të mos vijnë në vjesh të shurdhur. Është shumë e vërtet që ne bëjmë letrat nga 2 apo nga 3 herë. Ne nuk marrim dot certifikatat e shtëpisë. Shtëpia tona janë ndërtuar që në 91-shin me hipotekë, me dokumenta, të gjitha të rregullta. Ata si përfundim na thonë që duhet të dorëzoni dokumentat origjinale. I kemi çuar dokumentat origjinale, na thonë që i keni plotësisht të rregullta dhe nuk arrim dot të marrim certifikatën e shtëpisë. Nuk marrim dot një diçka sepse humbasin letrat tona atje. Nuk i kalojnë dokumentat tona në sistem. Çfarë bëhet kështu më buri dheu? I paguajmë të gjitha gjërat. Një. E dyta, dua të flas pak për deputetët e Lushnjës. Deputetët në përgjithësi të Shqipërisë. Ata paguajnë nga taksat tona. Ne shikojmë në kuvend që shumë deputet mungojnë aty. Atëherë çfarë diskutohet atje? I kemi votuar për hallet tona, për problemet tona. Çfarë bëjnë deputetët tan kur ata dalin në popull vetëm kur vin fushatat? Ndërsa gjatë gjithë kohës asnjë problem nuk bëjnë. Këto probleme kisha zotëri. Ju lutem për hipotekën e Lushnjës më shumë. Faleminderit. Ju bashim gjithë të mira. Faleminderit zonjë, ditë të mbarë dhe qytetarja pra ngritë shqetësimin për kadastrën e Lushnjës konkretisht që zvarrit procesin dhe nuk i jep zgjidhje qytetarëve dhe pse aplikojnë me raste të tëra. Një tjetër ndërhyrje në program, telefonata e fundit se po shkojmë drejt fundit minutazhit. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, më thoni zotëri. Na Durrës i flas. Po. Kam dëgjuar një shqetësimi, më thoni. Po bëjë që në 1995. Po. Kam aplikuar që atëherë për legalizimin. Dhe s'keni marrë përgjigje, apo ju zvarrisin? Po, më gjoj minut. Dhe në 2015-ën, i për kam paguar të gjitha që më takoni për shpinë. Po?
Dhe sot e kësaj dite, dy herë kam qartë e Albania, dhe së më kthejnë në asim përgjie. Po, në qfar zone jeni në qytetin e Durrësit? Në Lagja 8. Lagja 8 në qytetin e Durrësit. Po. Faleminderit që e bët edhe ju publik shqetësimin tuaj, për edhe qytetari probleme me kadastrën, thot që ka aplikuar prej vitesh tashmë dhe nuk ka marrë një përgjigje nga ana e institucionit të kadastrës. Ishte telefonata e fundit për sot këtu në koha për të zgjuar. Faleminderit gjithë qytetarëve që u bën pjesë e programit me ndërhyrje dhe opinionet e tyre. Faleminderit që na ndoqët.